Në 24 orët e fundit janë kryer 1486 testime të Covid-19 dhe nga këto ka në rezultuar një të infektuar të ri me këtë sëmundje. Edhe atë në shkupja në registruar 20 të infektuar të ri, në Kumanov 10, në Shtip 3, në Prilep 12, në Tetov 6, në Struk 4, në Manastir 6, në Ohor 7, në Kavadar 3, Gostivar 2, Strumic 2, Kriva Palang 2, Probishtip 1, Peshqev 1, Vinic 2, Delqev 1, Svetinikol 1, Kërçov 4, res një një si dhe në negotin një. Për fat të keq, brenda 24 orve, si pasoj e virusit COVID-19, jetën e kanë humbur 3 pacientë, një 64 vjeqar nga Kërçova, një 61 vjeqar nga Shkupi, si dhe një paciente e moshës 70 vjeqaren nga Makedonski Brodi. Sot, Instituti për Shëndet Publik ka registruar 89 pacientë të shëruar nga COVID-19. Deri më tani në vendin ton janë kryer 154.928 testime të COVID-19. Sot nuk ka testime në kuadrë të screeningut. Numri i përgjithë shëmi të diagnostifikuar dhe me COVID-19 në vendin ton që nga fillimi epidemisë është 14.871. Numri i pacientëve të shëruar shkon në 12.054 ndërsa për fat të keqë, deri më tani betejen me COVID-19 e kanë humbur 609 pacientët cilët kanë druarjet dhe për momentin raste aktive janë 2208 raste.